pjeshu i cilë si fshatit trush. A i furnizon mund të pjeshu njësin administrative të Vilipojës. Shëndja pjesës fundore të pusit ka bërë që ujë për disa ditë të jetë mëngjyrë. Drejtori tekniku i cilës kanalizimi Qarku Shkodër, Lazar Pema, tasë është ndërhyrë për pastrimin e pusit duke bërë të mundur rikthimin e situatës në normalitet. Drejtoria rajonale i cilës kanalizimi Shkodër, si mas një planit që ka plan shërbimesh në gjithë rajonin që përfshin kjo institucion, sot ka punën e caktume për marë të stacioni i trushit, taman të i këtë pusë që jenë ato, që po bëjmë pastrimi i këtë pusit. Pse do të bëjmë këtë pastrim? Sepse kjo prurë ka fillu me ardhë me ngjyrë, gjatë cila ka lëzën, se dikon thotë si i të pusit, e 30 meter poshtë, 40 meter poshtë, pusi ka pësu shramje. Dhe në këto kushte, me injektimin e ajrit me presion, dhe në 30 barë, na bëjmë pastrimin e pusit, njëkosisht bëjmë dhe pastrimin e komplet damarve që e vinë ujnë pus, dhe e këthejmë ujnë normalitet. Aktualisht kjo i selës furnizon rreth 5.000 banor me ujtë pishëm. Kjo është një punë e vazhdueshme që bëhet, jo vetëm trush, po në gjithë rajonin ku kena probleme të kësaj natyre që ka blokime pusësh, ose ka ardhje e ujit me ngjyrë. Mos harrojmë se ky stacion është shumë i rëndësishëm, e sidomos është i rëndësishëm për zonën e Vilipojës, me cilin ka një numër në periudhën e verës e dim që numri është maksimal i pushuesve. Këto ndërhyrje nga drejtoria rajonale e Sjellcit do të vijojnë edhe në pikat e tjera të rëndësishme për të bërë të mundur furnizimin me ujë të pishëm 24 orë. Pema tha se puna po vijon jo vetëm për mirëmbajtjen e ujë Sjellcit, por edhe për gatitjen e tij për sezonin veror. Pasi përgjatë verës ky ujë Sjellës është në funksion 24 orë dhe mbulon rreth 100.000 vizitor që i drejtohen Vilipojës përgjatë muajve qershor-gusht.